Selam aleikum hoxhë, kam një pyetje lidhur me gjinekologët meshkuj. Dihet se në Islam ruajtja e trupit është shumë e rëndësishme. Mirëpo, ka raste kur një motër muslimane hyn për të lindur dhe mjekët gjinekolog, mjeku gjinekolog që e pret lindjen është mashkull. Cili është gjykimi i Islamit në këtë rast? A lejohet të kontrollohet ose të kryejë lindjen një gjinekolog mashkull kur ka dhe gjinekologe femra? Në cilën raste konsiderohet domosdoshmëri darure dhe kur duhet të kërkohet patjetër një mjeke femër, Allahu ju shpërbleftë me të mirat e tij. Wa alejkum es-selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Te çështjet e mjekimit të domosdoshëm dhe Allahu subhanahu wa taala di më së miri, por lindjet unë nuk i llogariti të domosdoshme për shkak se me shekuj Gratë kanë lind pa jo nëpër spitale, por nëpër shtëpia. Me konë e domosdoshme kishin të krejt. E nuk është e vërtetë që është e një niveli të qasë. Në raste të caktume mund të qenë e vërtetë, por jo se gjeneral është e domosdoshme. Por ne po flasim për çështjen e mjekimit në përgjithësi. Rregullat sheriatike janë këto. Kushdo prej motrave që ka nevojë për shërbim mjekësor, duhet mu interesue qëtë shërbim mjekësor a munen me marrë prej një mjeke femër muslimane. Kjo është numër 1. Nëse nuk gjindet mjeke muslimane që ofron qëtë shërbim, duhet mu interesue a gjindet ndonjë mjeke jo muslimane që ofron qëtë shërbim. Në një duhet me lypë mjeke muslimane. Nëse vërtet nuk gjindet, nuk është mundësia që të shërbim me bo një mjeke muslimane, duhet me lypë një mjeke e cila nuk është muslimane. Nëse nuk gjindet përsëri mjeke, edhe nëse nuk është muslimane, duhet me kërkue mjek, por musliman. Dhe nëse edhe këtu nuk gjinet, dhe çështja është e domosdoshme, lejohet, nuk është më haram që qëtë shërbim me krye edhe një mjek i cili nuk është musliman. Për shkak se ajo që bëhet e domosdoshme për shpëtimin e jetës e të tjera, pastaj është më e rëndësishme se sa ndalesa e cila ka qenë në fillim. Por te, nëse është tjerë mundësit, s'ka mjeke muslimane, atëherë shkohet në nivelin e dytë, mjeke jo muslimane. Nëse është tjerë mundësit, s'ka, atëherë shkohet mjek musliman. Nëse përsëri edhe kjo s'ka, pastaj që duhet më bënë vështirë mos pëlqim, dhe çështja është e domosdoshme, lejohet që shërbimin mjekësor me krye edhe ai i cili nuk është musliman, Allahu a'la wa a'lam.